أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun Xhelle Xhelaluhu. E falenderojmë atë ashtu siç e falenderojnë falënderuesit dhe siç falenderoi dhe madhroi vetveten e tij në Kur'anin famlart. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zoti, ty të lutemi na udhëzo gjithmonë për tek më e drejta, për tek më e mira, ti e orientuesi dhe udhëzuesi. Atë që ti e udhëzove në rrugën e drejtë, kush mund ta çojë në humbje, o Zot? A i cili refuzoi udhëzimin dhe orientimin tënd, kush përveç teje mund të sjellin rrugën e mbarë dhe rrugën e drejt përveç teje? Prandaj ty të lutemi, o Allah, na ruaj neve në këtë jetë dhe në jetën tjetër, ti e ruaj të si ti e mbikëqyrësi. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i faljes, është Zoti i mëshirës, është Zoti i udhëzimit dhe orientimit, Allahu Xhelle Xhelaluhu. I vetëm dhe i pashoq, i vetëm në adhurimin e ti, i vetëm në veprat dhe krijimin e ti, i vetëm në atributet, në emrat dhe cilësit e ti, Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, ty të qofshim fal, si që dëshmojmë se i dashurin Muhammedi alaihi salatu e selam ishte robi dhe i dërguar Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, dërgoj ati salavatet dhe selamet tona si më i miri profet ati, familjes ti, shokve ti, dhe të gjithë besimtarve dhe besimtarve që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. E lutem Allahun Xhelle Shanuhu që gjithë secilit që është sot në këtë xhami prezant, edhe në çdo xhami tjetër, duke u përgjigjë ftesës së të madhit Zot në momentin që thirret ezani i xhumas, lini punët edhe lini preokupimet e tjera dhe ejani që të falni namazin e xhumas. Gjithë ata cilët ju kanë përgjigjur ftesës, Allahu Xhelle Shanuhu e lutë Zotin që t'i japi mirësi edhe mbarësi. Se në këtë xhami edhe në gjithë xhamiat e tjera nuk vin njerëz që nuk janë në përpunë ose njerëz që jetojnë pa një qëllim në jetë, por se këtu vin njerëzit e ndershëm edhe të mirë. Këtu vin profesorët, doktorët, mjekët, këtu vin intelektualët, këtu vin njerëzit të cilët janë gradat edhe janë shtresat e ndryshme shoqërisë, vetëm edhe vetëm me qëllimin e vetëm që ti kërkojnë falje Allahu Xhelle Shanuhu dhe të ngrihen nga ana shpirtërore dhe nga ana mendore. E lutem Allahu Xhelle Shanuhu që këtë mirësi edhe këtë sakrificë që ju bëni për hatër të Allahu Xhelle Shanuhu, duke lënë gjithçka prej prekupimeve të dynjas, vetëm për hatër të Zotit, Zotit ju a kompensoj me mirësi pa fund në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Amin. I madhi Zot Allahu Xhelle Shanuhu neve na urdhëroi për adhurim dhe na tregoi se qëllimi dhe kuptimi i jetës është adhurimi i tij. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i krijova xhinët dhe njerëzit me qëllim më të madh përveç se qëllimit kryesor, pra që është njohja
dhe adhurimi i atij që i krijoi dhe i solli në jetë Allahu xhelleshanuhu. E në Zotin a të regojë se adhurimet janë të ndryshme. Ka adhurimet të cilat bëhen me zemër e nuk i sheh kush përveç atij që e krijoi njeriu dhe që ditë fshetën dhe dukshmen e tij. Ka adhurimet cilat janë me fjalë, pra adhurimet e gjuhës. Ka adhurimet cilat bëhen me gjymtyrë dhe me vepra, dhe ka adhurimet cilat bëhen me pasuri. E dhe gjithë këto adhurime Allahu Xheleshanu i mundsoi për njerëzit që ata sa më shumë të kenë mundësi prej tyre të veprojnë në mënyrë që të fitojnë kënaqësinë e Allahu Xheleshanu dhe të afrohen tek Zoti i tyre të fitojnë mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Ndërkohë që ne sot me lejen e Allahu Xheleshanu shumë pak do të cekim vetëm dhe do të kanalizohemi ose do të përqendrohemi tek një prej këtyre adhurimeve që bën pjesë tek adhurimet e gjuhës. Adhurimet e gjuhës janë përmendja Allahu Xheleshanuhu, siç thot profeti, paqja e Zotit tim qof me të. A doni t'ju tregoj se kush janë veprat më të mira të cilat janë më të dobishme për ju, të cilat janë më të rëndat në peshore tek sunduesi juaj, të cilat ju ngrenë ju në gradët më të larta, të cilat janë më të mira për ju se sa t'i jepni dhe të shpenzoni pasurin ose floririn që juve depozitoni në përshpia tua, pra pasurin që keni vënë, që gjithashtu është edhe më e mira koma se sa të luftoni armikun tua, i thanë po ja Resul Allahu i dërguar i Zotit. I thotë profeti alayhi salatu wassalam, është përmendja e Allahu Xheleshanuhu. E tek përmendja e Allahu Xheleshanu kur të futet do djesa aty ka disa dyer. E ne sot do të hym tek një prej këtyre dyerve. E kjo derë është dera e istigfarit, dera e kërkimit faljes. Ne kemi shumë nevojë që të kërkojmë falje prej Allahu Xheleshanu. Ne jemi gabimtar, ne jemi mëkatar, ne jemi ata të cilët edhe kur jemi shumë mirë, mundet që të gabojmë se fillon na pëlqen vetja. Na duket vetja shumë mirë, ndërkohë që neve kemi probleme në zemrën edhe në shpirtin tonë. Ne jemi ata cilët edhe në momentet kur jemi shumë mirë nuk kalon shumë e prap në rreshkët këmba dhe bijem gabim. Ne jemi ata cilët në basa nuk kalon ditë në ata pa bërë mëkat ose pa bërë gjuna. E për këtë çështje duke ditë se natyra njerëzore të cilën vetë Zoti e krijoi është gabimtare, Allahu Xheleshanu neve na hapi një derë shumë të madhe e cila është dera e istigfarit. Dera e kërkimit faljes ndaj Allahu Xheleshanuhu. I madhi Zot duke ditur domosdoshmërinë që njeriu ka, që ti kërkoj falje atij që e krijoi dhe i cili do ta marrin llogari për gjithçka. Allahu Xhelaluhu neve jo vetëm na orientoi që të kërkojmë falje, por na e bëri të detyrueshme. Falni. Dhe na urdhëroi që ne ti kërkojmë falje të madhit Zot Allahu Xheleshanuhu. Në Kuranin famlar, siç thot qarta si astaghfiru rabbakum inna allaha ghafurur rahim, dhe kërkojni falje, pra kërkoni falje prej Allahut xhaleshanu, se me të vërtet i madhi Zot është falës edhe mëshirues i madh. Allahu xhaleshanu madje edhe profetin e tij e urdhëroi që të kërkojë falje për ummetin. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, ti o Muhammed duhet t'i jesh falës ndaj umetit tënd, pra fali ato dhe kërko falje prej Zotit për mëkatet edhe për gjunahet e tyre. Madje tha dhe në një ajet tjetër, ja e juhen nëbiju, i dha gja e kel mu'minatu ju ba jih neke, o profet, i drejtohet Allahu Xheleshanu, kur ty besimtaret të vinë që të t'japin besën, pra të pranojnë islamin, të besojnë Allahun dhe të besojnë ty, që të mos i bëjnë shirkë Zotit, mos të adhurojnë askën tjetër përveç Allahu Xheleshanu, kur të t'japin besën se do të largohen nga imoraliteti, kur të t'japin besën se do të largohen gjithashtu nga vjedhja, kur të t'japin besën se do të largohen nga një krim që është shumë i madh, vrasja e fëmijëve tyre, vrasja e foshnjave, kur të t'japin besën në profet se ato nuk do të të kundërshtojnë ty, pra do të bëhen besimtarë të mirë, atëherë edhe ti jepi besën, i thot Allahu Xheleshanuhu, dhe kërkoj i falje Zotit për to, kërkoj i falje Zotit për to dhe për mëkatet e tyre, pra që Allahu Xheleshanuhu t'i fali dhe të mëshiroj. Madje Allahu Xheleshanuhu edhe profetin e ti e urdhëroj që edhe i vetë për vetë vetën e ti të bëj istikfar, pra të kërkoj i falje
ndërkohë që ne edhim ati i ka falur Allahu Gjeleshanu gjithshka prej veprave ti pra të parmet dhe të fundit. Fas bir inne wa'da Allahi haqqun was taghfir li dhambik. Dhe ti duro o profet, o Muhammed, sepse premtimi Allahu Gjeleshanu është hak, do të bëhet realitet, është i vërtetë, do të bëhet realitet. Prandaj kërko falje për mëkatet ose për gabimet e tua. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Dije se nuk ka zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Allahu Xheleshanuhu, dhe kërko falje për gjunahet ose për mëkatet e tua. Aq i rëndësishëm është istighfari, kërkimi i faljes prej Allahu Xheleshanuhu, sa që Allahu Gjellaluhu kur na tregoi historitë e njerëzve të mëdhenj në Kuranin famlar, e gjigantëve të njerëzimit që janë profetët e Allahut, tregoi se në jetën e tyre ishte diçka që kishte zënë vend, dhe ajo kishte pra një pozitë dhe kishte një hapësirë nga jeta e tyre të pashmangshme. Ai ishte pjesë e ditnatës tyre. Tregoi për profetët e tij, pra për profetët që i qoj mesazhierët që mban mesazhin hynor dhe ishin shembulli më i mirë i njerëzimit. Allahu Xheleshanu tregoi se edhe ato vetë që ishin njerëzit më dashur të Zotit, ishin të tillë që kërkonin pra falje prej Allahu Xheleshanu. Wa dhanna Daudu anna ma fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an thumma anab. Në një moment Daudi mendoi se Zoti po e sprovon. Prandaj ai kërkoi falje Allahu Xheleshanu dhe ra pra përpara Zotit u dorzua, u prul përpara tij dhe u kthye me pendim tek i Madhi Zot. Ndërsa për Nuhun alayhi salam tregon Rabbi firli warhamni. Rabbi wa illam taghfir Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illam taghfirli wa tarhamni akum min al-jahilin. O Zoti im, unë kërkoj mbrojtje prej teje që të kërkoj diçka për cilën unë nuk kam dije. Nëse ti nuk do të më falësh, o Allah, thot Nuhu a.s., nëse nuk do të më mëshirosh, pa dyshim që unë do të jem prej ignorantëve. Ndërsa për Ibrahimin a.s. thot Rabbena gfirli wali walideje walil mu'minin e jau me jëkumul hisab. Lutej profeti Ibrahim dhe thoshte, o Zot, më falë mua, fali prindit e mi, fali të gjithë besimtarët ditën që do të bëhet kiameti pra dhe llogaria. Pra Ademin alayhi salam Allahu Xheleshanu tregoi dhe tha: Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. O Zoti ynë, neve me të vërtetë i bëm padrejtësi vetëve tona. Nëse ti nuk do të na falësh dhe nuk do të na mëshirosh, atëherë ne do të jemi të humbur dhe të shkatruar. Për Sulejmanin alayhi salam tregoi Allahu Xheleshanu: Rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. O Zot, më fal mua dhe më jep sundim dhe pasuri që nuk do t'i takoj as kujt përveç meje. Pra, shikoni sa bukur i ka ndërthurur historitë e profetëve dhe na tregon neve panorama ose na tregon pamje nga historitë e tyre, ku ato me të vërtetë i dorëzoheshin Allahu Xheleshanu dhe i kërkonin falje të madhit Zot. E ne kemi shumë nevojë për faljen e Allahut. Me të vërtetë ky adhurim që është kërkimi i faljes, ai është adhurim shumë i madh. Me të vërtetë ky adhurim njeriu do të zbuloj madhështinë Allahu Xheleshanu, do të pranoj plot fuqinë e ti dhe sundimin e ti. Sikur se nga ana tjetër do të pranoj edhe dopsinë e natyrës ti njërzore, dhe do të ashofi vetën shumë dvogël dhe do të ashofi vetën që ka nevoj për mbështetjen e Allahu Xheleshanu. Aty është dorzimi, aty është përullja, aty është pastrimi i shpirtit edhe i zemrës, aty është largimi edhe abandonimi nga shejtani, pra është abandonimi i shejtanit edhe i veprave ti. Aty është me të vërtet lidhja e fort me Allahun Xhelle Xhelaluhu. Prandaj edhe profeti alayhi salatu wassalam neve na orienton edhe na thot se zemra ka shumë nevojë për istighfar. Ai fillon me vetveten e tij dhe thot: Inna ula yughanu ala qalbi. Me të vërtet që edhe zemra ime thot hutohet. Edhe zemra ime thot mbulohet, le ju ganu, kshu është fjala, mbulohet pra. Zën një shtres cipe, edhe një shtres pra, edhe një shtres e cila e huton, ose e pengon, ose e ndalon nga përmendja Allahu Xhelle Xhelaluhu.
E unë thot që t'i ruhem kësaj, thot profeti alayhi salatu selam, i kërkoj Allahu xhelleshanuhu falje, bëj istighfar më shumë se 100 herë në ditë, siç është tek Imam Muslimi. Të gjithë profetët i kanë orientuar popujt e tyre për këtë adhurim të madh, që ato t'i kërkojnë falje Allahu xhelleshanu dhe t'i kthehen atij me pendim për gabimet edhe për mëkatet dhe për mangësitë në obligime ose ndaj detyrave që kanë ndaj Allahu xhelleshanu. Prandaj do të djesh në Kur'anin famlar se Nuhu e porositë popullin e tij dhe i thoshte: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." O Zot, unë i thash popullit tim, kërkojni falje Allahu xhelleshanu, sa i është më i madh i falës. Do të djesh se Hudi alayhi salam, profeti i madh, i thoshte pro popullit ti, pra dialogon me popullin e ti dhe i thot, i stau firu rabbekum thumme tubu i lej, kërkoj një falje Allahu Gjelleshanuhu, dhe kthej unë ati me pendim, salihu hua en shëekum, minel erdi was ta amerekum fiha, fe stau firuhu thumme tubu i lej, Allahu Gjelleshanu është a i cili juve, ju dha jetën, ju kryoj nga toka, e pasta ju mundsoj që ju të banonin bisi përfaqen e tokës, a i është i cili meriton që ju t'i kërkoni falje dhe të ktheheni tek ai me pendim për gabimet, karshiti. Shuaibi alayhi salam, astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Me të vërtet Zoti im është mëshirues dhe është i butë me krijesat, prandaj kërkoni falje dhe ktheheni atij me pendim. A e kuptoni, të nderuar vëllezër edhe motra muslimane, se çfarë po themi? Me këtë adhurim urdhërohen profetët e Allahu Gjeleshanu dhe ato nuk e ndajnë nga jeta e tyre, madje e kanë program ditor. Me këtë adhurim profetët e Zotit urdhërojnë njerëzit edhe popujt të tëra, që ato të kapen force me dëvërtet e kemi të domosdoshme dhe e kemi të nevojshme që t'i kërkojmë falje Allahu Gjeleshanu. Pse vallë duhet istighfari? Dikush prej nesh mendon se istighfari është vetëm thjesht Zotit na fali mëkatet dhe ditën e gjykimit neve dalim të lam tek Allahu xhelleshanuhu. Përkundrazi, kjo është një prej funksioneve edhe një nga të mirat që ka istighfari, por se istighfari kërkimi i faljes përveç kuptimit shpirtëror, edhe përveç përfitimit edhe ngritjes morale dhe shpirtërore që ai jep, përveç kësaj ai ka edhe të mira në këtë botë edhe në këtë dynjë, si ka mundësi? Po vla ime dhe motra ime, ka mundësi. Dikush vjen tek një dietar i madh Hasan el Basri, Zoti e mëshirov dhe andriçov shpirtin, dhe i thot: "Ja imam, o imam, o dietar i madh i islamit, me të vërtetë thot un tankohem, thot pra kam një hall shumë të madh, thot se jam i varfër edhe kam borxhe. Çfarë më sugjeron?" I thot dietari i madh: "Kërkoj falje Allahu xhelashanu, shtoj istigfarin. Nëse i kërkon atij një herë në ditë, atëherë 2 herë, 5 herë, 10 herë, 100 herë në ditë kërkoj falje Allahu xhelashanu." I vjen dikush tjetër dhe i thot: "Ja imam, o prijes, o dietari i madh i islamit, me të vërtetë thot jam martuar, po akoma nuk kam fëmijë." Atëherë i thot në të njëjtin mexhlis, pra, i thot: "Ktheju Allahu xhelashanu me pendim dhe kërkoj falje, shpeshtoj istigfarin." I vjen dikush tjetër dhe i thot: "Kemi mbjell, thot, kemi punuar tokën, po ka thatësirë të madhe, e ne po vujmë, thot, nga thatësira." I thot: "Ktheu, thot, edhe shpeshtoj istigfarin." Ndërkohë që largohen të tre këto njerëz edhe këto persona, të pranishmit e pyesin dhe i thon: "Ja imam, si ka mundësi vin tre njerëz me pyetje të ndryshme dhe me hallet ndryshme dhe jep njëjtën përgjigje?" I thot: "A nuk e keni lexuar në Kur'an se si Allahu xhelle xhelaluhu thot: Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." E Nuhu alayhi salam i thot Allahut, i thot Allahut, i thash pra popullit tim: O Zot, kërkojni falje Allahu xhelleshanu, sa i është më i madh i falës. Yursili samaa aleikum midrara. Nëse do t'i kërkoni falje Allahu xhelleshanu, përveç faljes që do ta fitoni, Allahu xhelle xhelalu juve do t'ju begatojë me të mira, sepse do t'ju zbresi shiun prej qielli, pra do të keni bereqet të madh. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Madje do t'ju shtoj juve pasurinë dhe do t'ju shtoj juve pasardhësit, fëmijët e juaj. Wa yumtidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa anhara. Madje do t'ju dhuroj juve mirësi edhe begati pafund pran këtij jetë, kopshe dhe lumenj. Pra mirësitë e istighfarit nuk është se shihen vetëm ditën që do dalin përpara Allahut xhelashanu. Mirësitë e istighfarit, e kërkimit të faljes, e këtij adhurimi të madh, shihen me begati edhe me mirësi
në jetën e gjithë secilit për atyre që e praktikojnë këtë adhurim të madh. Frytet e tij pra janë të pazëvendësueshme. Madje Allahu xhelleshanuhu neve na orientoi që ne jo vetëm për vetët tona të kërkojmë falje dhe për bashkohësit ton, por të kërkojmë falje edhe për besimtarët që kanë qenë përpara nesh. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ata cilët erdhën më pas pra besimtarët që besuan Allahun xhelleshanu, ata luten edhe thonë: o Zot, na fal ne. Madje falje edhe vlezrit tanë që kanë qenë për para nesh pra në besim, duke filluar që nga besimtarët që kanë qenë kohën e profetit alayhi salatu wasalam deri në ditën e sotme, ata cilët Zoti ish përblef na e përcollën neve këtë fetë madhe dhe këtë mesazh të madh. E lutë Allahun xhelleshanu që neve të na falet, na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala zalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Dikush mendon se istighfari është vetëm për ata të cilët janë zhytur në mëkate dhe janë zhytur në zullume. Istighfari madje mund thot dikush është për tjerë njerëz, nuk është për mua, se unë elhamdulillah 5 namazet i fal, haxhin e kry kur kam mundësi, gjithashtu zekatin e pasurisë e jap, agjërimin e Ramazanit e mbaj, mundohem pra që të lidhem me Kur'anin fort, ndërkohë që ky nuk është koncept i drejtë. Koncepti i drejtë është ai i cili neve na mëson feja jonë e madhe. Ku Allahu xhelle xhelalu neve në këtë fetë madhe na ka mësuar se edhe pas veprave të mira neve kemi nevojë për istighfar, edhe për mbas atyre veprave cilat janë shtyllë e Islamit, siç është namazi. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Në momentin që njeriu jep selam pra në namazin e tij dhe shkëputet nga falja e tij, fjala e parë që neve na ka mësuar profeti alayhi salatu wassalam të themi është 3 herë: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. O Zot, më fal mua. Imagjinoni edhe pas veprës mirë. Madje edhe kur jemi në haxh, që besimtari nëse ja pranon Allahu xhelashanu haxhin, kthehet nga haxhi pa mëkate, i bardh libri i tij dhe të fshira të gjithë zezat edhe mëkatet. Allahu xhelashanu thot: "Fa idha afadtum min Arafatin", e juve thot kur largoheni thot nga Arafati, përmendeni Allahun xhelle xhelalu ashtu siç ju ka mësuar juve ta përmendni atë. Thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. Pastaj vazhdoni thot ritualet e tjera siç i bëjnë edhe njerëzit e tjerë, wastaghfirullah, të kërkojeni falje Allahut xhelle xhelaluhu. Ndërkohë që ne e dimë që i gjithë haxhi është Arafat, nëse arrihet Arafati është arritur haxhi, sa ajo është një nga gjërat edhe nga ritualet më kryesore ose pozicionet më kryesore dhe më me peshë gjatë kryerjes haxhit. Allahu xhelle xhelalu neve na tregoi duke dashur na mësoi se jo vetëm ata të cilët janë larg xhamis, jo vetëm ata të cilët janë larg orientimit edhe udhëzimit, por edhe ata të cilët e ndjejnë veten më të udhëzuarit ose ata të cilët e ndjejnë veten më të devotshmit, kanë shumë nevojë për istighfar. Madje edhe njerëzit e mirë bëjnë mëkate dhe bëjnë gjunahe. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Shpejtoni, nxitoni thot Allahu xhelashanu për çfarë më nxitu, ç'a duhet me arrit, ç'a duhet me kap ose çfarë duhet që neve të arrim prej objektiva. Shpejtoni që të arrini xhenetin i cili është gjersia e tij, sa gjersia e qeve dhe e tokës, të cilin e ka përgatitur Allahu xhelashanu për njerëzit e devotshëm. Kush janë njerëzit e devotshëm? E sjaroni madhi Zot më pas, duke tregu dhe në një prej ajeteve që vazhdojnë në shpjegimin e fjales muttaqin, që janë njerëz dhe devotshëm, thot: walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Dhe ata cilët nëse bën një mëkat ose bën një vepër turpshme, subhanallah, edhe njerëzit e devotshëm bëjnë mëkat. Nëse ata cilët bëjnë mëkat ose bën një vepër turpshme, dhe kerullaha wastaghfiru li dhunubihim,
e përmendën Allahun Xheleshanu dhe i kërkun falje Allahu Xheleshanu për mëkatin e tyre. U amen yaghfiru dhunube illa Allah. E kush përveç Allahut o vlezër dhe motra mund ta falë mëkatin edhe gjunahun? Dhe gjithë neve kemi gjuna dhe kemi mëkate. Kush përveç Allahu Xhelle Xhelalu mund na falinë? Nëse nuk na fal Allahu Xhelle Xhelalu, me të vërtetë jemi të mbaruar dhe jemi të shkatruar dhe jemi të marrë fundsin këtë jetë dhe në jetën tjetër. Prandaj duhet lidhemi fort me istighfarin, duhet i kërkojmë falje Allahu Xhelle Xhelalu që të na falë dhe të na mëshirojë. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. E kush mund t'i fali mëkatet tjetër përveç Allahu Xheleshanuhu? E të tillët, thot Allahu Xheleshanuhu, janë të cilët nuk këmbëngulin në mëkat. Pra nuk e vazhdojnë më mëkatin dhe nuk këmbëngulin në mëkat. Çfarë kuptimi ka fjala nuk këmbëngulin në mëkat? Nuk janë musirrin, si që thuhet pra në Kuranin famlart. Nuk janë musirrin, nuk janë këmbëngulës në mëkat. Thonë dietarët e islamit, ai i cili e bën mëkatin edhe nuk pendohet edhe nuk kërkon falje dhe vazhdon prap ta bëj mëkatin, ky është këmbëngulës. Ndërsa ai i cili e bën mëkatin dhe kërkon falje prej Allahut Xheleshanu, ky nuk hyn te këmbëngulësit. Megjithse natyra njerëzore është e dobët, megjithse njeriu mundohet që të shkëputet, edhe pse mund të ndodhi që ai kthehet pa dëshirën e tij, moment dobësie dhe moment triumfi i shejtanit ndaj forcës së besimit dhe ndaj forcës së zemrës dhe shpirtit njeriu. Allahu Xhelle Xhelalu thot, to nuk janë nga musirrinët, pra nuk janë nga ata cilët këmbëngulin në mëkat, se tillët me të vërtetë do ta kenë çështjen shumë të rëndë edhe shumë të vështirë tek Allahu Xhelle Xhanuhu. Në mbyllje ty të beston me lejen e Allahu Xhelle Xhelaluhu, tregojmë një ngjarje e cila ka ndodhur në kohën e profetit, paqja e Zotit qofë me të. Vjen një burr i vjetër dhe i moshuar tek profeti i Zotit dhe i thot, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, si që shef jam i moshuar, thot, po thuj se thot i marë fund, thot, do me thonë nga jeta ime, jam duke ju afru vdekjes, kam maru, thot, po thuj se. E thot, unë, thot, o i dërguar i Allahut, nuk kam lënë gjynof edhe nuk kam lënë mëkat, thot, pa bon jetën time. Por se thot, që në ditën që kam besu Allahun, unë kur nuk i kam bo shirkë të madhit, zot. E kur i kam bo mëkatet, o i dërguar i Allahut, e din Allahu më së miri se unë nuk kam për qëllim, nuk kam pas për qëllim që unë të tregojmë guximtar ose trim ndaj Zotit tim, dhe nuk kam pas për qëllim që unë të sfidoj Allahun Xheleshanu me mëkatin që e bëj absolutisht, po dobësia e shpirtit edhe e nefsit tim. Atëherë, kush është gjendja ime, ja Resul Allah, se unë thot pendohem edhe i kërkoj falje Allahu Xheleshanu për gjithë shka që kam vepru në jetën time? I thot profeti alayhi salatu wassalam, thot ka zbrit një ajet shumë i madh prej Allahut xhaleshanuhu, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Me të vërtet Allahu xhaleshanuhu nuk fal shirkun. Nëse ti bën shirk, edhe vazhdon të bësh shirk edhe kërkon falje, vazhdon prap shirkun. Shirkun nuk e fal Allahu xhaleshanuhu kur, duhet të heqësh dorë edhe ti kërkosh falje Allahu xhelle xhelalu. Nëse kthehesh tek shirku, shirku është i pafalshëm. Nëse e mbyll jetën me shirk, shirku është i pafalshëm. E përveç adhurimit të dikujt tjetër me Allahun xhaleshanuhu ose përveç Allahut, të gjithë mëkatet e tjera mund t'i fali Zoti, nëse njeriu është i sinqert në kërkimin e faljes dhe në pendimin e ti. E lusë Allahun Xheleshanu që t'na fali digjithve. E lusë Allahun Xhelle Xhelalu që t'na mëshirojë digjithve. O Zoti ynë ty të lutemi na i falë mëkatet tona. O Zoti ynë ty të lutemi mos dalim për i kësaj xhamie vetëm se me mëkatet falura. O Zoti ynë ty të lutemi, o Zoti që dëgjon edhe i shikon gjendjen tonë dhe dëgjon lutjet tona, o Zot, lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zot, ty të lutemi që neve të na japësh besim ajsa të largohemi nga bota e vesit edhe e mëkatit. Neve të na japësh bindje edhe siguri ajsa neve të kuptojmë që rruga e drejtë është rruga jote dhe asë një rrugë tjetër. O Zot, na japësh neve dhe vëqëmri ajsa neve, o Allah, ti themi jo të keqes edhe të bëhemi pjesët mirës gjithmonë. Tek ti i kemi shpresat, o Zot, nëse ti na fal, jemi të nderuar në këtë jetë dhe në jetën tjetër, e nëse nuk na fal, ne jemi me të vërtet shkatruar në këtë botë dhe në botën tjetër. O Zot, na fal, ne fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة زوت يوش بربليفت هذا زوت يندروف لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله